Nuk jam as me Braçën për këtë amendament, po nuk jam as me ministrin, se unë këtë nuk e kuptoj. Heqë e lëreve të fatit, është hek në mas absolute të sporti, të këbijozi, të klojnët elektronike, por është dhënë në hotele me 4, me 5, me rezorte, më thea tash. Pra këtu nuk ka hek bijozi për njerëzit, këtu bijozi ekziston. Edhe jam kundër edhe kësaj, edhe për rezorte. Nëse hiqet, hiqet absolut në çdo institucion, turistik apo privat, bijozi, nuk jam kundër krejt me Braçën që t'i vëmë 30% sepse ata do fitojnë shumë. Ne duhet të shohim, po që se lejohen, si që janë në krejtë rajonin tonë edhe në marë Europën. Por unë do isha për me hek krejtë të lojnë dhe bijozit. Mos me stimulu as me 5 yje, as me 3 yje, as me 6 yje, për shkak se bijozin tu pëndajmë shtresat. Të pasurit pas kanë drejt me lujtë që shkojnë me 5, me 8 yje, me 7 yje, të varfrit pas kanë drejt me lujtë me lojtë dhe fatit. Ka që kisha, falim derit.